Kryetari i radhës i OSB-s, Volebek, kërkoi sot lirimin pa kushte të tetë ushtarëve jugosllav të ndaluar nga ushtarët e UÇK-s pasi mbritin në Prishtinë. Volebek nënvizoi me forcë se lirimi i tetë ushtarakëve duhet të jetë i pakushtëzuar dhe theksoi se i ka kërkuar më tepër kohë presidentit jugosllav Slobodan Milošević për të realizuar më mirë ndërmjetësimin. Unë i thash atij se kam nevojë për më tepër kohë dhe ai më tha se do të ma jepte, por koha nuk pret, shtoi Volebek i cili u takua ditën e hënë në Beograd me kryetarin e shtetit jugosllav. A i dënoj aktin terrorist të vrasis e shefit të qëndrës për informim të Kosovës dhe drejtorit të gazetës informatori Enver Maloku dje në Prishtinë, vrasja e të cilit u kryen nga njerëz të pa identifikuar. Në lidhje me aktin e dieshëm janë prononcuar dhe emrat të tjerë të medias kosovare duke cilësuar punën e Malokut si përpjekje për pavarësinë e Kosovës. Në Prishtinë dje qarkullonin zëra sipas të cilave dy ushtarë të mbajtur peng ishin liruar. Zëdhënësi i misionit të vëzhgimit në Mitrovicë nuk i konfirmoi këto zëra, nuk mundi konfirmoi as ti përgënjeshtroi ato. Nuk kam dieni për këtë, tha ai, duke shtuar se bisedimet vazhdojnë në nivelin më të lartë me ushtrinë dhe qeverinë jugosllave. Ndërkaq qendra serbe e shtypit njoftoi se një shqiptar u vra gjatë përleshjeve mes rojave kufitare jugosllave dhe një grup i shqiptarë është armatosur, të cilët u përpoqën të futeshin në Kosovë që nga Shqipëria natën e së dielës duke u gdhire hënë. Incidenti ndodhi afër Gjakovës në jug perëndim të Krajinës. Një grup tjetër shqiptar është armatosur, i cili u fut në Kosovë të hënën në mëngjes në të njëjtin sektor, u tërhoq në Shqipëri pas një përballje të shkurtër me rojat kufitare jugosllave, vënë duke qendra e mësipërme. Ndërkaq zëdhënësi i misionit të verifikimit të OSB-s Sandy Blith, sipas burimeve të tij, konfirmoi se një njerëz që u përpoq të kalonte kufirin u vra.